Ecim trau në rrugës kombit, që është trau, dhe nga këto qështë, nga këto për qështë në komptare, a i s'ka zbëtur asë një. Dhe Kurti ka berë këto që thash pak me siper, ka punuar për pushtetin e vetë personal. Tani, aty duhet një zgjidhje tjetër, zotëri. Që ai e ka përmend fjalën tranzicion, do të thotë që ai nuk e ka fuqinë, pavarësisht se ka marrë pushtetin, nuk e ka fuqinë për të marrë vendime historike për Kosovën, siç folën për Maqedoninë e Veriut, sepse nuk ka gjë më të rëndë sot. Se sa Rajoni është i lirë, i cili vrau policinë e Kosovës, dhe donte ta destabilizonte Kosovën, i mbështetur nga Vuçiç, ish ministri i informacionit e luftës së Milošević-it, dhe Aleksandr Vulin i shpallën nërë nga të nga në qytetet bashkuet Amerikës e deguruar nga KGB-ja, pra, kjo është i lirë. Dhe gjithë zinxhiri komandues i ushtrisë shlirimtare të Kosovës është në Hagë. Ish presidenti, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasnici, Recep Selimi. Pra, këta e në Hagë për krime, dhe ai vret dhe është i lirë. Dhe nuk ka asnjë vizitë zyrtare të zotit Albin Kurti, madje fatkesisht sa zonjës së smarë, për kushtart e lirisë, për drejtuesit e ushtrisë lirimtare, e cila ishte aleate e NATO-s. Dhe këta shpresojnë i fërkojnë durë që ata dalin fajtorë, po nëse ata dalin fajtorë, zotri, del historia Kosovës në pikpyte, se Hashim Thaçi është në pjesë e marveshës rabëjes, është pjesë e shpalës pavarësisë e Kosovës, është president i Republikës e Kosovës, por sa do si të zgjasë, ja këtu për të themë, ata do dalin si që ka dalë Ramush Haradina, i cili ka bërë tre përbalje me drejtsinë ndërkombëtare, dhe ka triumfuar, ka nga dhe njër, duke certifikuar kauzën e drejt të ushtrisë shlirimtare për realizimin e ëndrrës 600 vjeçare të Dardanisë.